Projekti Hira në Mashum është projekti përqendruar në kultivimin e kukurdave të cilësi solar, kukurdave shiitake. Hira në Mashum do të prodhojë diku drejtit rreth 1050 tonë kukurda deri në vitin 2017. Ishte një pronë e familjes time dhe unë kom vendosë që kjo pronë t'jepet donacion e këti investitorit dhe t'pilon fabrika. Për arsye se do t'ishte mëkat që kjo fabrikë shkon dikun tjetër. Erdha ja ditë që kom prit shumë, kom bot gjithë shka që është të mundër në shpirtin tem për të nisur në Mitrovicë, mu nuk më lejuar që këto fabrika të ndodhin në Mitrovicë. Që si dikush emeriton Duart Rukiqen, emeritojnë këta që e kanë guximin që t'jenë partner, t'jenë vullnetar dhurus të tokës, me të vetëm qëllim që të mos humbet imazhi Kosovës, të krijojnë vende të reja të punës,